الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Të ndëruar xhamat, ju jeni të njoftuar. Pra sonde radhën e dersit ligjeratës e ka Gafur Efendiu. Gafur Efendiu është imam në fshatin Çollopek, në xhamia e mesme, ka tre xhamia e dinin Çollopek. Por ndryshe është i njohur, nuk është sefte këto të ne, se ka kone në Ramazan ka falë të ravaj këto të ne, ne besoj se njifni. Edhe unë nuk ju marë koha, po një ajap fjallën, nga furë e fëndiu duke lutur Allah më gjelëzhlalu që ne të fitojmë, shfrizim rastin edhe të fitojmë prej këshillave, prej nasihatit që do të nejep edhe që e ka pregatit Gafur Efendia, urna. Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammedin wa Ali wa sahabi e gjmein. Falimdrojmë të madhin Allah për gjithat mira që në ka dham, dhe vetëm për e të madhit Zotë ndihmë dhe falje kërkojmë. Më shira shpëtimi rahmeti Zotë i qofshin bi mësuesin më të mirë gjitha generatave me Muhammedin a.s. Mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij, edhe mbi pejgamberët e tjerë dhe shokët e tyre, dhe mbi gjithë ata besimtarët, besimtarët të cilët luftuan dhe vepruan për ta përhapur dhe për ta mbrojtur këtë dinë të Allahut deri ditën tonë sotme. Të nderuar xhamat, ju falenderojmë që ndat kohë që sonte vendosët të jeni bashkëarishtu me ne. Shfrytëzoj rastin po ashtu të falenderoj imamin e kësaj xhamisë, hoxhëllarët e misionistët tovës të udhëhequr nga Nuhi Efendiu, bashkë me tjerët, cilët bëjnë një punë të madhe për të në organizu sa më mirë. Normalisht, puna më e madhe sonë dënë është që ne jemi taku këtu. Ajo pjesa tjetër që çfarë do të themë unë nuk është aq e rëndësishme, pasi që ne i dim, atë që unë do të themë ju e dini me siguri e keni dhe gjuhë, por për një gjë jemi të sigurt krejt bashkarisht, se ne sonë dë jemi të bu, vetëm për një qëllim, që të fitojmë bashkarisht se vapin shala. Dhe në këto të bime, takime, pa dishim se Allahu Gjeleshanu është i knaqët me ne dhe ju lavdërohet me laqeve. Unë do të mundohem shkurtimisht një 30 minuta nëse eventualisht harohem pak më tepër, atër edhe ma kujtojnë o gjëllarët. Nuk kam pregatit diçka të veçantë, pasi që normalisht njerëzit kohës fundit po lodhemi dhe gjithë të kushit donë sa më shpejt, ashtu ka ardhë koha dinamike. Por këmë thanë hoxhëllarës se duhet diçka me ardhë dhe nuk mund shë thirjen, them jo, pasi që është sunet përgjigjesh pozitivisht dhe unë thash po. Dhe inshallah një 30 minuta kështu vetëm me marë si tem, pra në xhamina që ku ligjeroj, i kam emrat e Allahut, dhe kam fillu nga emri El-Fetah, dhe inshallah për një 30 minuta, ndoshta një 15 minuta i bëjmë një hirje, pse rreth emrave të Allahut duhet din më tepër, e pjesa tjetër nëse në mbetet ko inshallah, në pika shkurta, rëndësia, vlera, domethënia e emrit El-Fetah. Unë do të mundohen përgjigjem kështu, pse duhet bisedojmë më shpesh rreth emrave të Allahut, dhe si Allahu i plotfuqishëm na i tregon emrat e tij. E para, pra përgjigja është, duhet të dim emrat e Allahut që ta njofim Allahun më mirë. Dhe ta çdo themi, pa nuk e njofëm. Vallahi, çdo gjë që themi më vonë, lidhet me këtë parën. Ne nuk e njofëm ashtu si që duhet të madhin Allah. Dhe shpesh neve po na thuan, hoqë, këtë që e bojnë, a jam me musliman? Thëmë jo. Këtë që e bojnë dikushi, nuk mund t'i thosh edhe njeri, e jo musliman, subhanallah. Pra, duhet t'i njofëm emrat të Allahut, se islami jonë mund të vallaj nëse themi edhe vetëm këtëne dhe dalëm nga kjo xhami, mendoj se kemi mësu diçka sonte, ose e kemi përsërit
dhe kemi me përsëritjen, përsëritja është mësimi më i mirë. Islami jonë është, me tre fjalë mund të përshkruajmë, është njohje, është bindje dhe është lumturi. Pra ne kretë duhem të jemi të lumtur, dhe synojmë të jemi të lumtur, vazhdimisht duhem të jemi të lumtur, të jetojmë qetë, të jetojmë pa brenga, mirë po harojmë se nuk kemi të bindur asa duhet. Për qeni bindur duhet njofësh gjithka, dhe pa dishim është atë që duhet të njohim ne si që duhet, është i madhi Allah, dhe të madhin Allah mund të njofëm vetëm në për emrat e ti. Pra nëse i njofëm emrat e Allahut, fuqiplot, ne bindemi në dinin e Allahut. E kur bindemi, çdo gjë e bëjmë me lehtësi, çdo gjë e bëjmë me kënaqësi, dhe pastaj jemi i lumtur. Pra shpesh po na pjesën kështu, pse agjënosh, pse të falemi, pse mos e hamë ishin e derit, pse mos e bëjmë kësë subhanallah. Njeriu i cili e njef Allahun si duhet, ka një përgjigje. Dhe ai tjetri nëse e nje Allahun si duhet, nëse i jepet kjo përgjigje, ai është i lumtur i kënaqur. Pse falesh? Vetëm nëse thuash, unë falem se Allahu më ka thënë me u fal. Pra është emër urdhër i Allahut, Allahu më obligon mu të falem dhe mu më kanë dëruar që të takohem me të. A pak duket kjo? Pse agjënosh? Rand, mundes, mundet. Allahu ka thënë që unë duhet të agjënoj. Dhe mjafton. Pse sot ne kështu jetojmë? Thuhet thënia tjetër është kështu. Njeriu është armik vazhdimisht i asaj që nuk e njeh. Ne nuk e njohëm Islamin faktikisht. Valla nuk e njohëm pse punët që i bëjmë ne tregojnë se ne nuk e njohëm ashtu siç duhet. Se sikur ta kishim njohur të madhin Allah ashtu siç duhet, si mund të bëjmë punë të këqija? Pra ne duam definitivisht me njoh Allahun siç duhet. Dhe Allahun mund të njofëm pjeqa qeter që në shumë rëndësishme si të njofëm Allahun. Allahun mund të njofëm di mënira, di rukjan, edhe ata janë shumë qarta. E para është Allahun të njofësh, të njofësh emrat të Allahut, 99, dhe inshallah ne sonte folim vetëm për El Fetah, zgjidhës i gjitha halleve, dhe ne kemi shumë halle, ne vazhdimisht jemi në halle, dhe nuk dim si ti zgjedhim, subhanallah. Nuk dim si ti zgjedhim, subhanallah. Dhe El Fetah është zgjidhës i të gjitha halleve. Allahu pra na i trekon emrat e ti di rukjan, di forma, di mënira. E para është Kurani. Marëm Kurani dhe lezojmë dhe ti i gjem emrat e Allahu. Se është El Fetah, është El Bari, është El Khalik, është Gafur, ai Rahman, ai Rahim, ashtu si shta pejgamberi Allahut, ai cili mëson këta, i përveçon këta emra, hinë gjenet, sa e thjesht, sa e letë kështu, ha? Kush i mëson 99 emrat e Allahut, hinë gjenet, i përveçon, i mëson, hinë gjenet, kështu duhet kuptohet? Më fell, pra ju të ndëruar, që neve, urnohë më, shes? Pra, El Fetah, Allahu na i tregon në përmes Kur'anit, dhe ati kemi të gjitha emrat e Allahu, subhanallah. I me ndenë në hirje kështu, pa? Emrat e Allahu, pse? Pse për i marën vetëm disa sure, vallahi, kretë Kurani i vlefshëm. Kretë Kurani fjale Allahut. Mirë po, Allahu ka të drejt t'i veqoje disa sende nga disa tjerët. A i veqoje ditën e gjumah nga ditë tjera. Gjitha janë të Allahut, po a i tha ditë e gjumah është më e mira. Tha ditë e Rafat, ditë e më e mirë e vitit. Njetët e Allahut për natë e kadrit më e mira, khairum në elfi sheher, nuk e se veqojmë ne. Njerëzit nga gjitha gjalesat, pastaj pejgamberët nga njerëzit, Muhamedi sallallahu se më i miri, dhe kështu me radhë, vetë në Kuranin kemi sure më të vlefshme, ajet më të vlefshëm, fjalë më të vlefshëm, subhanallah, dhe pse këto kështune, Allahu i veqon. Ai cili ka kriju, dhe i bën çfarë dose, se duhet me na pijet neve, ose dikën tjetër, subhanallah. E jona është të ulumtojmë rreth kësaj, pse? A i thotë kështu, kretë Kurani është i mirë, tamam, mirë po, së Kurani ka 114 sure, surja më e vlefshme është surja El-Fatiha. Më e vlefshme, nënë e Kurani dhe kështu me radhë, dersi gjërë të folish për surja El-Fatiha. E pse surja El-Fatiha, shumë kemi përthonë, por themi një gjahë, se në gjdo ajet përmendet emri Allahu Gjeleshanu. Fillon me Bismillahi Rahmani Rahim.
Bismillah, nemrin Allahut, nemrin Allahut. Dhe çdo gjë që po e bëjmë nemrin Allahut, duhet më bën emër të Allahut. Fillom me Bismillah Rahman Rahim, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Tash mosim detaj. Në çdo ajet Malik Yawmiddin, Errahman Rahim. Përmendet emri i Allahut. Nëse përmendet një nga emrat e Allahut, dihet se kjo është më e vlefshme subhanallahu. Surja tjetër Khalaq Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq fillon me emrin e Allahut. Pra kit din fillon emrin e Allahut. Surja më e vlefshme El Fatih, pse në çdo ajet përmendet njëri nga emrat e Allahut 99 që janë subhanallahu. Pastaj kemi Suretul Ikhlas. Nga surret më të shkurta, dhe shfarta sallallahu alejhi wasallam është e vlefshme. Sa e vlefshme sa 1/3 e Kuranit. Me lezu një herë, sikur me lezu 1/3 e Kuranit. Me lezu 3 herë, ashtu siç e lexoi muezini jon, sikur me lezu 3 Kuranin, subhanallahu. E shkurt po, e lehtë po për ne, mirë po shumë e vlefshme te Allahu. Për atë kështu duhet të mendojmë. Disa sende janë të lehta. Dhe ne themi kështu, kul vallahi se dish, fëmia i vogël e din, është e lehtë, e shkurt për ta mësuar, por vlerën ka shumë të madhe. E sa ka vlerën? Sa 1/3 e Kuranit. E pse është bërë shkurt? Nga shumë qëllime tjera, një e dim se na ka bërë Allahu këtë sure të shkurtë që ne ta mësojmë. Nëse nuk mund ta lexojmë këtë Kuranin, nuk mund të bëhemi hafiz Kuranit, bëhu më së paku hafiz i Suretul Ikhlas. Dhe mësoj kul vallahu ahad, lexoj një herë, lexoj tre herë subhanallah, lexoj pas çdo namaz i sabahit 10 herë, trun Allahu që shanon nga çdo e keqe të kështu me radh. Suretul Khas Hashr, po, la istiwi ashabu nari wa ashabul janna. Po ashtu çdo namaz sabahit e lexojmë, ajet e fundit përmenden huwallahu alladhi la ilaha illa hu khaliqul bariul musawwir, huwallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahadi, pas huwallahu alladhi la ilaha illa hu al malikul. Përmenden emrat e Allahut. Dhe këtë surën na ka përshit pejgamberi sallallahu që për çdo ditë ta fillojmë kështu ditën, ha. Pastaj ku përmendet edhe me një vend tjetër, tham surja më e vlefshme ishte sura Al-Fatiha nga 114 sure. Pastaj ajeti më i vlefshëm në Kur'an nga 6000 sa tamam ka mbi 6300 ajete, ha. Ajeti më i mirë, më i vlefshëm, ajeti 255, sura Al-Baqara, Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Pse edhe këtu përmenden 6 emrat e Allahut. Cilësitë e Allahut? Emrat e Allahut Al-Hayyul Qayyum. La të khudhu sinatu la naum, dhe kështu me radhë. Pra Al-Fatiha përmes emrat të Allahut është e vlefshme, më e vlefshme prej gjitha surëve tjera. Ajeti Allahu la ilaha illa ayati Kursi 255 surës Al-Baqara, më i vlefshmi se përmenden emrat të Allahut dhe kështu me radhë. Allahu pra na përshkruan ka na i tregon ka emrat e tij në di forma di rrug. E para ishte Kurani, dhe ja i lexove këto suret e kuptosh vallahi ladhim. Është shumë i rëndësishëm. Kur i ka zbrit ajetet e fundit surës Ali Imran, me siguri keni dëgjuar. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar, apo se ne kemi këtu. Në krijimin e qiellit dhe tokës, Allahu që lëshanë kër i ka izbrit këtos ajete për nga meri sallallahu sallam, aja që shumë ka qaj, dhe kër ka ardhë Bilali të thire për namaz, a shumë ka qaj, ka thënë, edhe ki, edhe Bilali fillon qaj, pas ta e pjetën pas, edhe ki qan, qëfa të shoj, tha, ja Resulat qaj shka shumë, qëfa tha, më zbritën disa ajete, të cilët, qëtë ajete, kush nuk i lezon dhe nuk mendon rrëth këti ajete, i mirë jaj, pa, subhanallah, për krijimin e qiellit dhe tokës, madhështi dhe kështu me radhë. Pra këtë është kjo pjesa e parë se Allahu emrat e tij na i përshkruan përmes Kuranit dhe ne themi shtunë. E unë që nuk di të lexoj Kur'an, e unë që nuk e di arabishtën, atë shkojmë pjesën tjetër. Atë e ke kozmosin, si quhet hënën, si quhet qiellin, si quhet diellin, si quhet natën, si quhet ditën, kush mund t'i bëjë këto ndryshime? A gjitha këta lindja e diellit, perëndimi i diellit, shndrimi i hënës, ardhja e ditës, shkuarja e ditë, pas e vinë nata, dhe gjitha këta, ende ka hamendje se si është puna kështu subhanallah, kush mund t'i bëje këta, kush mund t'i krijojë këta, për atë thonë kështu në një rjeni e cila nuk zgjohet para se të lindë djeli, para se të lindë djeli, ta fale namazin sabahut, dhe ta prese lindën e djelit, asaj rjeni Zotë ja ka shkuj e përendume subhanallah, a nuk jemi ne të përendume për fatë keqë. Qëfar shembul jemi sot në botë? Ne shqiptarë dhe gjithë tjerë, subhanallah. Sa
e kalish televizorin, lejmë i parë, keqë mazi për muslimana, subhanallah. E pse? Ka një përgjigje, thume thjesht, nuk e falim namazin sabahit, s'falim mas një namaz tjetër, ashtë të duhet, e marëm përgjigje, sa falim muslimana, subhanallah. E ndë mbas kësaj duhet bisedojmë ne, e ndë duhet të folim te për, subhanallah. Mendoj se çdo gjë e qartë është. Pra Allahu na i përshkruan ka emrat e tij, na i tregon ka emrat e tij nëpërmes Kuranit, e nëse Kuran nuk lexosh, atëherë shiqoj kozmosin, ajrin, diellin, hënën, ujin, subhanallah. Vetëm për ujin duhet më mendu. Ujin Allahu xhashan ka kriju për di qëllime. Dhe qëllimi i parë cili është? I pari është që ne e pijem dhe e shujm etjen. E thum, elhamdulillah që ka uj. Dhe dita është mendosh rreth ujit. Kush e ka kriju, si e bëri, a mund dikush tjetër ta bëjë, subhanallah? Qëllimi kish më i rëndësishmi. Pra është kjo hirje e parë, subhanallah, që tham, do thoni për emrat e Allahut, një hirje se si duhet që ta kuptojmë Allahun, pra Allahun mundet ta kuptojmë vetëm nëse ja njofëm emrat e ti, por me një bindje thellë, me një bindje islame, kur themi me njohje islame, njohja islame është më ngritur, njohja islame është më thellë, jo në aspektin e informacionit vetëm. Sot ne themi ka njërës diqëm, por nuk jam besimtar. Aje është vetëm ka informacione, islami jonë dalon, islami jonë është bindje e thellë, dhe çdo informacion që e marëm është bindje dhe duhet të praktikohet. Dhe përfundoj këtë pjesën e parë, pra mos shiqojmë vogëlsin e gjunahe që e bojmë, por shofëm se urdhrin e kujt e kemi thejë. Urdhin e kujt e them, ose urdhin e kujt nuk e qëmë në vend, subhanallah. Allahu i plotfuqishëm thot, falu, ti nuk falesh. A i thot, agjero, nuk agjerosh. A i thot, mos pi alkohol, ti pish, subhanallah. Kush ka thonë? Allahu thot, jo, ti e bësh. Allahu thot, bane, ti nuk e bësh. Dhe pas të i thosh i mirjam, pas të i duhet të shkojmë punët mirë, subhanallah. Kjo është pjesë e parë. Hirja, el feta, disa minuta, kështë shkurtimisht, inshallah, mos ju marë më të përko, pas që ashtu është koha krejt dinamike, dhe mos ju lodhim, jeni dhullë gjëllare qjerë këtu. El feta, ati kure marëm ta marëm përkëthimin, a i që i zgjedh gjitha qështjet, gjithë i fuqishmi, ka disa shprehje shtip, por nuk mund ta përkëthim në asë një emër të Allahut, fjalë për fjalë, ashtu si kemi pësu një më të vëgjel, bukfalisht, por është kuptimi më i sakt fjalë për fjalë. Arabisht el fetah, shqip nuk shkon i gjithë fuqishmi ose zgjidhës dhënësi ose ku ta diun çfarë shpjegimi tjetër. Por më i kapshëm kuptimi është ai i cili i zgjidh të gjitha hallet. El fetah, njëri nga 99 emrat e Allahut, është ai i cili zgjidh të gjitha hallet. Etash. Djetarë është shumë thonë, shkurtimisht shatë kalim të kalojmë, el feta, tre kuptime. Njësa djetarë thonë kështu, el feta është e i cilis gjithë të gjitha halet, kur halet tona, dertë tona, e mbushin kupën, bëhen shumë, qofti i smund, dhe kur mje këtë thonë, ma s'ka imit, s'ka umut, s'ka zgjidhjes, fërë di bëjmë ne, dhe vetë në salën e operacioni, kur hinë pacienti, e bëjmë punën e vetë mje këtë dalën një ashtë fërë thonë, ne bëmë tonë, ta është në dorë të Allahut. Është në dorën e Zotit. Dhe ata e dinë se shumë pak bëjnë, subhanallah. Pra kuptimi i parë është se kur hallet tona qofshin shëndetësore problemet, dhe hallet qera, materiale, kur bëhen shumë, është el feta i cili i zgjith ata. Kuptimi i ditë është el feta është Allahu i cili ti një punë sa fillon në fillim ta bësh, në fillim, sa je në fillim, veç Allahu ta jep zgjidhjen, subhanallah, dhe ti habitesh. Në fillim je i suksesshëm, sa e fillon punën, bismillah, ditën e parë i suksesshëm je, muajin e parë, javën e parë i suksesshëm je, dhe ndalesh thua, subhanallah, unë nuk jam lutë sa duhet, dhe Allahu ma dha suksesin. Dhe kuptimi tretë, që thunë djetarët është, el fetah është, kur mes teje dhe një grup njerëzish, ose mes teje dhe dikuj tjetër, arin kulminacioni i mos marveshjeve, subhanallah. Ti mund t'jesh në drejt, ke problem mos marveshje me një grup njerëzish, dhe ata janë gabim, ti jenë drejt, është Allahu i cili jep zgjidhje, subhanallah. është Allahu a i cili jep zgjidhje. Pra në këta tre kuptimet, me cilët i shalë da përfundojmë,
dhe pa mos hinë detaje. Pra i pari ishte El Fetah është Allahu, njëri nga 99 emrat e Allahut, ai është që i zgjidh problemet, i zgjidh hallet, i zgjidh çështjet kur bëhen shumë ata. Dhe ne kur i humbim imitet gjitha, kur i humbim shpresat gjitha, kur na priten shpresat gjithë, vjen El Fetah subhanallahu dhe jep zgjidhje. Plot shembull kemi. I bën shpifje nënës tonë Aishës, një muaj shpifje madhe. Sa që dhe Muhammed a.s. e pyet, i tha, nëse gabu, tha, bën taube, subhanallah, pas të erdhë përgjigja, nga Allah se është e pastër. E kanë shpif atë, e tash, kam bet, mos me shpif dikën tjetër, subhanallah. Ke bën shpif edhe për pejgamberin e Allahut. Yusuf a.s. u dash 9 vjet hije për një shpifje në burg, që pas 9 viteve të dale, subhanallah. Dhe kështu me radhë, plot shembuj që njerëzive të drejtë, ju e mbo pa drejtësie, mirë pa ta me durim, i kënë te kalu. Dhe ndodhë që kuptimi qëtër, subhanallah, është, sa fillon të i punën të abësh, në fillim dhe je i sukseshëm. Dhe themi shtune, pa mos me u lutë, po si kur të ishmi lutë, dhe i treti dhe i fundit është, se kur mes me nesh dhe një grup njerëzish arrin kumulacioni i madhë, mes mos marveshjet, nuk dim ka që mbajmë dhe lëmë çështjen në dorë të Allahut dhe Allahu e zgjidh. Mendoj se mjafton mos i marr më tepër kohë. E kulli qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa li akhri dawana. Elhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Zoti ju shpërbleft.